Përveç ekipit të basketbollit të meshkujve, edhe ai I volejbollit Vllaznia ka pësuar humbje këtë javë. Ekipi drejtuar nga trajneri Mark Kroçi ka luajtur edhe ai në kryeqytet ndaj Partizanit dhe është mundur me rezultatin 3-0. Ndeshja nuk ka patur shumë rivalitet. Vetëm në setin e parë volejbollistët shkodran kanë bërë maksimumin e tyre, por pa arritur dot ta fitojnë atë, sepse kanë qenë të kushtë që kanë fituar me shifrat 26-24. Vetëm kaq sepse në dy setet e tjera ka qenë ekipi I drejtuar nga trajneri Ylli Tomori, që ka dominuar takimin duke I fituar ato me rezultatet 25-14 dhe 25-20. Në këtë mënyrë për ekipin shkodran vjen edhe humbja e dytë në kampionat, pasi u mundën javën e kaluar në Shkodër nga Studenti, humbja edhe në të dytën me Partizanin, sigurisht që ka rënduar jo pak pozitat e Vllaznis, e cila e nisi kampionatin duke qenë pretendente, por me një vazhdimsi të tillë, natyrisht do ta ketë shumë të vështirë nëse nuk ndryshon. Diçka e papranueshme në fakt, sepse përbërja e ekipit është e njëjtë me atë të vjeshmen dhe në vend që të kishte një paraqitje më të mirë, ndodhe kundërta. Trajneri Kroçi, pavarësisht dëshirës për t'i dhënë një ritëm tjetër kësaj skuadre, ende nuk ka arritur dot ta bëjë këtë gjë. Se çfarë do të ndodhë në javët e ardhshme, pritet për t'u parë. Ekipi I si vjetëm pritet të ketë më shumë rivalitet se çdo tjetër, pasi janë disa ekipe që do të pretendojnë titullin kampion. Studenti, Partizani, Tirana, Erzeni, Vllaznia dhe Farka kanë secili pretendimet e veta dhe kuptohet që do të fitojë ai ekip që do të gabojë më pak. Shkodranët në fakt nuk e kanë nisur mirë kampionatin dhe kjo do t'i penalizojë jo pak ato.